Çfarë humbi bota me dobësimin e muslimanëve? Pafuqia e murgjërisë për shmangjen e materializmit të pashpirt. Mos të mendoj ndonjëri që kjo murgjëri e tepruar arriti të shmang të keqen e materializmit romak, si dhe tentoi të vërë diktatin e saj mbi të dhe mbi prirjet e tij shtazërake. Pasi kjo gjë, as ka ndodhur e as nuk do ndodhë në të shumtën e rasteve, dhe këtë e refuzon vetë natyra njerëzore, si dhe përgënjështron edhe historia. Kjo pasi vetëmi që mundet të bëj më së miri këtë shmange, si dhe t'ja ul ndikimin materializmit të pashpirt, duke përfituar prej ti një jetë drejtë dhe të barabartë, është vetëm sistemi shpirtëror fetar, moral dhe i urtë, që pajtohet plotësisht me natyrën njerëzore, që nuk tenton të fshi dhe të zhduk këtë natyrë, por e orienton atë drejtë të dobishmës, pasi është e pamundur që të fshihet, por se vetëm mundet të anoj nga e keqja drejtë të mirës. Dhe pikërisht kështu veproi profeti Muhammed, i cili trimërinë e arabëve, konkurrencën mes fisëve, luftën mes tyre, gjakmarrjen si dhe hasmëritë e vjetra, i shndëroi dhe në luftë dhe përpjekje për çështjen e Allahut, si dhe lartësimin e fjalës së tij. Ndërkohë që shpërdorimet, kopratësinë e tyre i ktheu në shpenzime për hir të Allahut dhe lëmosh për të varfrit. Ai shmangu nga ignoranca para islame, duke i ndërruar gjërat gradualisht, duke i dhënë çdo kujt zgjidhjen e duhur në punë dhe kohë të lirë. Qenjet njerëzore, sikurse thot njëri nga dietarët musliman, nuk mundet ta lënë një gjë pa e zëvendësuar atë me një gjë tjetër. Se qenjet njerëzore janë krijuar të punojnë e jo të lihen pas dore, dhe se profetët u dërguan për të pranuar dhe përsosur më tej natyrën njerëzore, jo për ta kundërshtuar dhe ndryshuar atë. Kur erdhi i dërguar i Allahut në Medinë, pa që vendasit kishin dy ditë në të cilat festonin dhe argëtoheshin, i pyeti: "Çfarë janë këto dy ditë?" I than: "I kemi festuar dhe jemi argëtuar në to që para Islamit." Atëherë profeti u tha: "Allahu ju a ka zëvendësuar këto dy ditë me dy më të mira dhe më të me vlerë, me festën e kurbaneve, si që është Kurban Bajrami dhe Fitër Bajrami." Ndërsa Aisha tregon: "Hyri e Bubekri në dhomë kuporia, ndërko që me mua ishin dy vajza të ensarve, të cilat po këndonin disa këngë të tyre, të ditës së Buathit, ndërko që nuk ishin këngëtare. Kur i pa e Bubekri tha: "Melodit e fyive të djallit në shtëpinë të dërguarit Allahut, dhe kjo është ditë feste." Atëri dërguari Allahut i tha: "O Bubekër, çdo popull ka festa, dhe kjo është festa jon." Ndërsa në një transmetim tjetër, në lërë të qetë, o e Bubekër, çdo popull ka festën e ti dhe kjo ditë është festa jon. Ndërsa krishterimi romaku përpoq në mënyrë të pakujdesshme ta ndryshoi dhe ta fshi natyrën njerëzore duke praktikuar sisteme të cilat kjo natyrë e kishte të pamundur t'i përballonte dhe t'i pranonte. Mirpo më pas njerëzit u bezdisën me këtë sistem. Kërkuan të shpëtojnë duke ngritur krye kundër tij. Në këtë mënyrë lëvizjet shturëse dhe denigruese, si dhe ajo e tepruarit në asketizëm dhe murgjëri, shkon krahas njëra tjetrës. Mund të themi se murgjëria ishte veçuar në shkëtëtira dhe manastira, pas një pushtet mbijetën, ndërsa lëvizjet liberale dhe degeneruese ishin një gjë me vërtet në qendrat e banuara. Ndërmjet murgjërisë arrogante dhe materializmit të pashpirt. Leki nga ana e tij analizon gjendjen në të cilën ndodhi bota e krishterë sa kohe, e cila duhet të zgjidhet ndërmjet murgjërisë dhe shturjes. Ai thot: "Abuzimi dhe keq administrimi në jetën morale kishin arritur kulmin, ndërkohë që shturja, imoraliteti, dhënja pas kënaqësive dhe argëtimit, rënja në epshe dhe pasione të sëmura, servilizmi ndaj sundimtarve dhe pasanikëve, garimi në zbukurime, veshje të tjerë ishin bërë teje të pranishme." Aso kohë bota ishte vënë në dilemën e zgjedhjes mes murgjërisë ekstreme dhe liberalizimit të shfrenuar dhe qytetrimeve, në të cilën u shfaqën
asketët më të mëdhenj ishin më të njohurit për shturjen dhe degenerimin e tyre. Në këto kohë poshtërsie dhe mëkatet, armiqtë më të egër të dinjitetit njerëzor ishin bërë bashkë. Fjala dhe mendimi i masave ishte dobësuar së tepër, sa që njerëzit nuk donin t'ia dinin për veprat e ulta në shoqëri. E ndoshta njerëzit më parë edhe i drueshin fesë dhe qortimeve të saj, mirëpo ajo i siguroi dhe qetësoi duke i mësuar se lutjet dhe rrëfimet i fshin të gjitha mëkatet e tyre. Shturja në institucionet fetare. Murgjëria si dhe sistemi i padenj fetar nuk ishin gjë tjetër, por vetëm një goditje rënd për natyrën njerëzore cila mbeti e nënshtruar ndaj faktorëve ndikues të fesëre, si dhe ndaj autoritetit të saj shpirtëror, ndihmuar edhe nga faktorë të tjerë. Por më pas natyra njerëzore mori fuqi në dorë dhe përpasoi filloi dobësimi dhe denigrimi në qendrat fetare, ajsa këto filluan të bëhen konkurruese në shturje me qendrat materialiste, e shpesher u akalonin në këtë pikë. Ndaj për këtë shteti shpesh i ndaloi festat fetare të cilat bënin thirrje për afrimitet dhe vllazëri mes të krishterëve, si dhe ditët përkujtuese të shenjtorëve dhe martirëve, festa të cilat ishin të mbushura plot me shturje dhe mëkate nga më të rëndat, e ku priftërinë të akuzoheshin për veprat ulta. Murgu Xharum thotë: jetesa kryetarit të përfaqësisë fetare, me kënaqësinë që përjetonte, ishin tamam si jetesa e shturur e pushtetarve dhe pasanikëve. Morali dhe sjelljet e papatit pësuan një rënje të dukshme, pasi mbi ta filluan të mbizotronin ambicjet dhe dëshira për pasuri duke kapërcyer çdo kufi, ajsa i shisnin postet dhe vendet e punës si plaçk tregu dhe ndotet i shisnin madje edhe me ankand. Po kështu, edhe parajsën e shisnin me letra faljeje dhe pranimi të pendesave. Autoritetet fetare lejonin kundërshtimin e ligjit, lëshonin dëshmi shpëtimi dhe leje që shkelnin dhe cënonin gjërat e ndaluara sikur se ishin letrat me vlerë dhe pullat e postës, përmes të cilave ata praktikonin rryshfetin dhe kamatën. Ata shpërdoruan aq shumë sa që Papa Inocent i 8 u detyruara të lërë pengur orën e papatit, ndërsa thuhet që Papa Leo i 10 shpenzoi gjithçka që i la trashëgimi Papa Paraardhës. Shpenzoi edhe atë që kishte të vetën dhe jo vetëm kaq, por shpenzoi edhe gjithçka që i takonte pas ardhësit të tij. Thuhet gjithashtu që buxheti i tërë shtetit francez nuk mjaftonte për të mbuluar shpenzimet e papatit.